Formatin e Big Brotherit, a je tu e përcjell? Jo. Jo. A ki një opinion tonin rreth atij formati? Është format kot. Nuk e di çka me thonë. Është për mendimin tem është humbje kohës. A e meritojnë ata banorët titullin VIP? Tash na do mu marrë vesh se është VIP. Po nuk e di kush është. Për mendim tem VIP është veç kryeministri i Republikës së Kosovës dhe presidenti. Nuk di çka me thonë, është problem definicioni i VIP-s dallon prej personi në person, po për mu nuk janë. Jo, nuk e përcjelli se është shumë shumë debakle, nuk ka kurrfar interesi për mu, për njerëz normal, njerëz normal, jo, ata të rritë, se, po s'është, s'është interesant. Aty merr pjesë Xuxi, Xuxi na e njeh kështu? Po, është këngëtari i Prishtinës i madh, po pak për mu... A, e, a mendon që e meritojnë titullin VIP? Jo.